Rreshjet e shumta të shiut në Fier rrezikojnë daljen nga shtrati të lumit Djanica. Shtabi i emergjencave në Fier ka parë lajmëruar banorët që të marrin masa dhe të largohen prej banesave, ose të qëndrojnë në katet e dyta të godinave, të largojnë të sëmurët si edhe orendit shtëpiake. Shpejtëzoj rastin, t'ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve, të cilët preken nga përmbytjet e lumit Djanica në rasë dhe të pi, të marrin masa, të evakuojnë të gjitha pajisjet që mund të kenë ata orendit shtëpiake, në katet e para, të ngjisin në katet e sipërme, dhe në qofse ka në një diçka tjetër, qofte në një të sëmur, të marrin masa, të evakuojnë, sepse mund edhe të në momenti që Djanica ka dalë, ne i kemi marrë masat, kemi dhe në dispozicion tre gomone. Nga eksperienca e kaluar, pritshmëritë e Djanicës janë që lumi të dalë nga shtrati në orët në vijë.